Sonja Nikola, do duhet ndërkohë ndaleshim pak edhe tek zhvillimet e seancave parlamentare më e fundit është parë tepër ndezur, madje deri në përplasje thuajse fizike mes deputetëve, por çfarë u fokusua më tepër ishte çështja e komunikimit, mungesës së etikës dhe respektit ndërmjet deputetëve kur kanë marrë fjalën e tyre. A do të vihet një herë për gjithmonë në zbatim kodi etikës edhe në sallën e kuvendit të Shqipërisë? Po pa tjetër, unë jam shumë e vendosur që të bëj gjithçka përsa më takon edhe si politikane, por edhe në detyrën e lartë cilës më shbesuar, që gjithë jeta parlamentare t'i kthehet në shinat ku etika është edhe në bazë. Ku ata që kanë votuar për ne dhe opinioni publik, 33-a Shqipërisë, burra dhe gratë e Shqipërisë, të shohin në debatin parlamentar, debatin për çështjet që ato ju interesojnë, sigurisht debatin për politika që e çojnë Shqipërinë drejt zhvillimit, për reforma që e çojnë Shqipërinë drejt integrimit, pa tjetër për kritika ndaj punëve të bëra jo mirë nga qeveria, por kurse si në denigrime dhe shpifje personale apo deri në konflikte fizik si që degeneroi në momentin e fundit. Nuk është e thjesht, sepse përballemi me një kultur 30 vjeçare, ku denigrimi politik përmes shpifjes, përmes gjysmë të vërtetave apo gënjeshtrave, ka prevaluar dhe gati-gati është kthyer në një normë në debatin politik. Këtu duhet kontributi i të gjithëve, dhe kur them të gjithëve, pa tjetër në rast parë janë gjithë ata politikanë që adresojnë debatin publik dhe debatin politik, por do doja këtu edhe pa dyshim edhe ndimën e opinionit publik, por edhe të medjave posaçërisht, për të mos qënë thjesht dhe vetëm zëdhën si faktit çfarë ndodhi në parlament, si një moment i caktuar degeneroi në akte jo etike apo larkqoftë dhune, por pa tjetër të shërbejnë edhe ata me lajmin, me informacionin, pse jo dhe me komentin, për të qënë bashk në këtë front, për të kthyer vlerat e vërteta debatit politik dhe debatit publik, ku besoj dhe shpresoj që etika do tjetë kryefjala. Unë jam e vendosur të bërë gjithçka, por pa tjetër duhet që t'jemi gjithë bashkë në të front, nuk mjafton vetëm një apo disa zëra.